Një nga goditjet më të forta kundër krimit të organizuar ndërkombëtar është realizuar përmes operacionit të koduar Ura, i cili ka çuar në ekzekutimin e 52 masave të sigurisë ndaj personave të përfshirë në trafik ndërkombëtar droge, pastrim parash dhe shpërdorim të tyre. Ky operacion ndërkombëtar ka bërë bashkë një konferencë për mediat, autoritetet shqiptare dhe autoritetet italiane. I pranishëm në këtë konferencë, kreu i SPAK Altin Dumani deklaroi se qendra e grupit kriminal ishte në qytetin e Durrësit. Kemi numrin më të madh të skuadrave të përbashkët hetimore me prokurit antimafia në Itali, por shembull i bashkëpunimit me SPAK me prokurit e tjera ngelet bashkëpunimi që kemi me prokurin antimafia të Barit, jo vetëm për shkak të numrit të madh të skuadrave hetimore që ne kemi, por edhe për shkak të rezultateve konkrete, komunikimit të drejt për drejt që ne kemi, komunikimit pothuajse të përditshëm siç e tha Massimiliano. Nuk mund të shoh dallim mes palës italiane dhe SPAK. Ne vërtet kemi punuar si një skuadër. Jo pala italiane, pala shqiptare. Jo kemi punuar si një skuadër e vetme. Kemi qenë aktiv në çdo ditë në hetim, telefonata, videokonferenca, dërgime emailësh, takime, disa herë takime në Bari, disa herë takime në Shqipëri, analizat e detajuara lidhur me projekcionet e hetimit, ku do shkonin, cilat ishin provat, subjektet e tjerë. Dhe vërtet është një model për bashkëpunimi, ky bashkëpunim që kemi me provorinë e Barit. Kryeprokurori i Barit Roberto Rossi në konferencën e përbashkët për shtyp së bashku me kreun e SPAK Altin Dumani u shpreh se mes institucioneve shqiptare dhe atyre italiane ka patur një bashkëpunim perfekt. Mëtej Rossi u shpreh se mafia shqiptare është një forcë e madhe, por ai shprehu bindjen se aktiviteti i tyre do të hetohet fal bashkëpunimit mes dy vendeve. Për fat keq mafia shqiptare e dim, është një forcë ndërkombëtare shumë e madhe. Ma siamo certi che il popolo albanese, por jemi të sigurt që populli shqiptar, la sua procura e attraverso me anë të prokurorisë dhe gjyqtarëve shqiptar, sarà capace di estirpare questo cancro. Do të jetë në gjendje ta luftojë këtë tumor, kancer. Proprio attraverso la collaborazione che è perfetta. Pikërisht përmes bashkëpunimit që është perfekt, sincronizzati, jemi të sinkronizuar bashk, riusciamo a perseguire questo. Arrim këtë objektiv. Në Shqipëri operacioni realizua nga antimafia italiane, SPAK dhe BKH. Policia e shtetit ishte e pranishme në terren vetëm për qëllime vëzhgimi dhe ndërhyrje në rast nevoje, duke patur rolin një vëzhguesi pranë vendodhjeve ku u zhvillua ndërhyrja. Policia e shtetit është përfshirë vetëm dje Polizia di Stato è stata infusa ieri nella fase di esecuzione delle misure. Non ha avuto sotto osservazione personaggi di questo gruppo criminale.